Kaca gjëra të cilat janë logjike thjesht, që ti nuk mund të zhvillosh dhe nuk mbaj mend janë zhvilluar ndonjëherë zgjedhje mes gushtit në Shqipëri, dhe është absurditet të thuash i Himarioti, ti do t'i thuash që do lësh do mund të krijohet fushat zgjedhore mes përmes momentit që është i vetmi periudhë e vitit që ata mbajnë e kanë fokusin diku tjetër. Ora mbajnë fëmijën me bukë për gjithë vitin. Në fakt edhe nuk asnjëra prej palëve, as Partia Socialiste nuk ka interes të shkojë në zgjedhje në gjatë verës dhe nuk po bën asgjë për ta përshpejtuar të proces. Nuk është se dikush po e shtyn më shumë për në verë. Sepse Partia Socialiste duket që është më përgatitur sepse po administron, ka qenë zotin Tavo shumë herë atje etj etj. Ndërkohë që edhe pala tjetër, kampi opozitar duhet të organizohet, duhet të marrë kohë për të organizuar për gjetje kandidaturë dhe për të bashkuar struktura, tani kanë vulë logo etj. Euronews ka vendosur që është zotin Tavo kandidat. Që, so, se di. Jo, as jo, nuk po themi ka vendosur, ne nuk po themi këtë. Ne ka burime konfidenciale. Jo, ne atëre po ti informoj që unë kam intervistuar zotin Tavo para pak javësh dhe kam pyetur nëse ai është ka shkuar në Vlorë si prefekt për të kandiduar në Himar dhe më ka thënë që unë nuk përjashtoj asnjë detyrshëm kërkohet dhe ka lënë të hapur. Kryeministri ju tha para pak ditësh, doli pa ngjel për sherr, keni dule, doli pa ngjel për punë, keni tavë. Sa ngjel dule kandidat në Himar për bazë të tavë? Tani ju jeni po ashtu të njëri politik dhe e kuptoni domethënien e kësaj fjalie. Ti kuptoj që zot dule është kandidat në Himar sipas Euronews-it. Këtë kuptova. Do duhet dëgjoni pak më mirë kryeministin, besoj ju e keni dëgjuar, por mundon të ta pranonin këtë moment që diskursi politik tregon cili është projeksioni politik i palëve. Po po gjeta ignorosh që ta përveç faktit që zoti Tavo nuk është zyrtarisht kandidat i Partisë Socialiste. Pse është kaq e pabesueshme që të artikulohet në media? S'është çështja e pabesueshme, është çështja që po e bëni fakt. Para se cili mund të jetë kandidati potencial i Partisë Socialiste? S'është çështja që pabesueshme, thjesht po e bëni fakt. Zoti Tavo është një prefekt shumë i mirë, është nder për prefekturën që është prefekt një personalitet i cili ka një karrierë kaq të gjatë politike. Pastaj nëse është kandidat apo jo mbetet për të parë, mos kurse mbetet për të parë nëse është Petro Beleri, ndarja para prake kandidat në tabelina në tryeza. Sigurisht që tha mas ti rast në këtë që është zhytarizuar, por nuk mund të ignorojmë sinjale që na jep politika vetë për këtë gjë. Se Petro Beleri ka fol vetë për media ka thënë që po të shohë që janë për folur për kryetar bashkia. Patë nëse kanë një zoti video, se kemi parë media greke. Të shpjegoj një logjik tjetër të medias. Çdo gjë është e ndryshueshme, ama nëse e bëjmë diskutimin sot për Himarën, ne diskutojmë për ato emra që fliten sot. Nesër ato emra mund të jenë të tjerë. Mos besoj se do të jetë as zoti Tavo as zoti Beleri. Në mendime. Mendon që nuk do të jetë as Tavo as Beleri. Okej, e diskutojmë pak më vonë. Nuk e përjashtoj.